E lindur në Hamburg, Angela Merkel me mbiemër vajzërie Kastner, një admiruese e madhe e Katarinës së dytë të Rusisë, ishte një fëmijë talentuar në rusisht dhe matematik që ndoronte të bëj patinatore artistike. Ajo rrit në ish Republikën Demokratike të Gjermanisë, ku baba i saj, pastoru, vendos për të predikuar fjalën e Zotit në një territor komunist. Gjatë rinisë së saj, Merkel fiton një doktoraturë në fizikë, por pavarësisht kësaj ajo punon si farmaciste në një akademi shkencore në Berlinin lindor. E mbështetur nga ish kancelari bashkimit të Gjermanisë Helmut Kohl në vitin 1990, vajza ime, siç e quante ai, u emërua në postin e ministres së mjedisit dhe gruas. Merkel arriti të përfitoj më pas nga një financim i partisë CDU, duke marrë kështu vendin e kryetares së partisë së mbështetësve të saj në vitin 2000. Protestante, pa fëmijë, divorcuar dhe rimartuar me kimistin e njohur Joachim Sauer, ajo arriti të imponohet si kryetare një partie tradicionalisht katolike e mbizotruar nga burra gjermano-perëndimor. Pavarësisht martesës së dytë, Angela Merkel vazhdon të mbajë mbiemrin e burrit të parë. Në vitin 2005, Merkel arrin të ngjisë majën e karrierës duke u bërë kancelaria e parë femër në Gjermani, post ky që erdhi nga një qeveri me bazë të gjerë, ku të majtët e të djathtët u bashkuan për të mos çuar vendin në zgjedhje të reja. Por një mandat nuk do të mjaftonte për mbretëreshën e kombit gjerman. Në krye të një koalicioni me liberalet e FPD-s që në vitin 2009, Merkel gëzon popularitetin më të madh në Gjermani, që prej kohës së luftës së dytë botërore, me rreth 60% të opinionit publik në favor të saj. Ajo mishron njeriu në zakonshëm dhe mbron interesat gjermane në një kohë krize, tekson politologu Oskar Niedermayer. 8 vjet pas ardhjes së saj në pushtet, nga një aleancë midis konservatorëve të Bashkimit Kristiano-Demokrat CDU dhe Socialdemokratëve Gjerman SPD, duket se figura e saj nuk është konsumuar ende. Si rrallëher, tashmë Merkel rifiton një mandat të tretë, ku kësaj sfide ja ka dalë vetëm dy kancelar, Konrad Adenauer i CDU-s dhe Helmut Kohl po i CDU-s. Instinkti i saj për pushtet, mjeshtria e saj tekniko-strategjike dhe aftësia për të përshtatur e kanë kthyer Merkelin në një nga politikanët më të rëndësishme të Evropës dhe Gjermanisë. Por cila do të jetë politika gjermane për 4 vitet e ardhshme? Në vitin 2011, kancelaria gjermane Angela Merkel tha se nëse dështon euro, dështon Europa, por kjo nuk do të ndodhë. Kjo fjali u shëndrua në motivin e politikës së saj për menaxhimin e krizës europiane, megjithse fillimisht nguroi të miratonte ndihmat financiare për vendet në vështirësi. Ajo mori pjesë në ndërtimin e stresave të shpëtimit, shkurtimin e borxheve dhe në fund u pajtua për blerjen e titujve shtetror të borxhit nga Banka Qendrore Europiane. Duket se Angela Merkel, pas së zgjedhjes për herë të tretë, planifikon korrigjim të ri të kursit për krizën e euros. Ajo do t'i marrë Bashkimit Evropian pushtetet dhe kompetencat, duke vënë theksin në marrëveshje direkte mes qeverive. Jo vetëm Gjermania, por edhe Europa duhet të dalë më e fortë nga kriza, ka thënë Merkel. Ndihmë financiare për të tjerë do të jepet, por vetëm me plotësimin e disa kushteve. Ky është thelbi i politikës së saj. Kjo është rruga e saj për ta bërë më konkurruese Europën.